Nën motën bashk, mbështetje, shkëmbim, promovim, 20 kryetarë të komunave të Kosovës mbërritën në qytetin e Kavajës. Projektet për të ardhmen ishin temë kryesore në biseda, sidomos në fushën e turizmit, ku Kavaja te destinacioni kryesori shqiptarëve të Kosovës për të kaluar pushimet e tyre gjatë verës. Biseduam me disa për kryetarëve, disa ngredhën shqetësimit e tyre, disa problematikat. Kështu që besoj që duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, duke qenë më afër njëri tjetrit, i gjejmë edhe të metat njëri tjetrit, por edhe të mirat ku i kemi. Ka shumë biznese të Kosovës, të kosovarëve që vinë dhe investojnë këtu. Dhe të inkurajojmë biznes nga Kavaja që të vinë në kryeqytetin në këtë rast. Kjo vizitë e 20 kryetarëve u shfrytëzua për të nderuar edhe dëshmorin e kombit Indricara, i cili më 31 mars 1999 dha jetën duke luftuar për çlirimin e Kosovës, për të cilin një ceremoni do të zhvillohet në Malashev në fund të muajit. 31 mars është përvjetori i rënjes së ushtarit Kavajës, Indricara, se shkrenëria e gjithë Kavajës, por jo vetëm e gjithë shqiptarëve. Komandanti apo ushtar Kavaja ka rënë në zonën e Pashikut dhe ka qenë i varrosur në territorin e komunës Malisheve, prandaj ne gjithmonë këtë datë e shënojmë si datë shumë të rëndësishme. Për dëshmorin Indricara, pas një viti bashkia do të ketë një monument, duke krijuar kështu një urë lidhse, mjaft domethënëse për dy vendet.